betimit që sapo bët ka fjalë të rëndësishme që kanë të bëjnë me përgjegjësinë ndaj qytetarëve që përfaqësoni dhe personalisht ju uroj sukses dhe do t'ju kërkoja po miqësisht dhe personalisht mos keni asnjë kompleks për atë që keni bërë, se ajo që keni bërë është detyra realisht ndaj Atdheut. Ju uroj suksese dhe shpresoj që të ngrijeni në lartësinë e debatit që kërkojnë qytetarët dhe jo të atij debati që besoj keni parë nëpërmjet televizorit me sharje fyerje dhe me gladiatorizma të panevojshme dhe qesharake që përfundoi para pak muajsh parlamenti. Ligji për nxitjen e punësimit ka një historik të gjatë dhe sot besoj që lidhet dhe me atë që ka ndodhur në tregun e punës. Dikush që më dëgjon përtej parlamentit thotë, po mirë, si në një ditë si kjo kur një pjesë e opozitës në papërgjegjshmëri të vetë ka braktisur parlamentit, ti flet për punësimin. Besoj që këtij parlamenti për shkak të gladiatorizmave primitiv, qesharak dhe pa materie për qytetarët, i ka munguar debati për çështje që ju interesojnë qytetarëve. Punësimi është një nga çështjet themelore që kjo majorancë dhe kjo qeveri ka pasur në agjendën e vetë të përditshme. Dhe solla për ju të nderuar, deputet majtas dhe djathas, solla anketën tremujore të forcave të punës të vitit 2018 të fundit, që tregon statistikisht dhe cilësisht që punësimi në Republikën e Shqipërisë është rritur krahasimisht me vitin 2017 dhe papunësia ka zbritur në nivelin e vet rekord 12.3%. Sërish një qytetar jashtë këtyre mureve apo kushdo qoftë mund të thotë, po ndërkohë që një pjesë e opozitës të papërgjegjshme proteston nëpër rrugë, si ka mundësi që ti flet për punësimin? Janë shumë të lidhura. Unë e thash dhe herën e kaluar dhe do ta them dhe sot. Arsyeja pse një pjesë e opozitës ka vendosur të braktisë përgjegjësinë e vet kushtetuese, qytetare, politike është paralele me ato veprime që ka kryer her pas here ku Shqipëria ka pasur dhe ka sfida të rëndësishme siç është hapja e negociatave. E kam ndjekur kryetarin e opozitës që ka braktisur parlamentin në ato xhiro që bën në qytetet e Shqipërisë dhe thot ekonomia. Kam përshtypjen se përveç që kanë braktisur parlamentin, kanë braktisur çdo detyrim, dëshirë dhe mundësi për të prekur, lexuar dhe analizuar atë që ndodh në ekonominë e Shqipërisë. Dhe jo vetëm. Asnjëherë nuk kemi thënë që situata është rozë, përkundrazi, e dim dhe ku i kemi problematikat në ekonomi, por situata është ndryshe nga ajo që ata kanë lënë në 2013. Për çfarë janë duke protestuar dhe për çfarë do garonin këta njerëz? Për ta kthyer Shqipërinë aty ku ka qenë në vitin 2012, që ka qenë pika më e lartë e varfërisë dhe papunësis, dhe ndërko e gjithë përpjekja është për të hedhur balt mbi atë që kërkojnë qytetarët shqiptarë sot, hapjen e negociatave. Dua t'i referohem me rastin e kalimit të parlament të ligjit të nxitjes punësimit, asaj iniciative shumë dinjitoze që ka ndërmarë kryeministri dhe qeveria për punësimin e studentëve të ekselencës. Punësimi i studentëve të ekselencës është pjesë e paktit me universitetin, me studentët, me pedagogët dhe shkon në themel të asaj që majoranca dhe studentët dhe komuniteti pedagogëve kërkojnë nga sektori dhe kërkojnë nga sektori arsimit i lidhur me punësimin.
janë gati 400 student të ekselencës që fillojnë punë administrat. Dhe këtu do duhet që qoftë media, qoftë qytetarët të ndalojnë dhe të kujtojnë atë që kryeministri tha në dhjetor. Të gjitha janë premtime të mbajtura. Ulja e tarifave, premtim i mbajtur. Ekselenca, premtim i mbajtur. Bursat për studentët ekselencës, premtim i mbajtur. Ndihma për studentët që vinë nga familje në nevojë, premtim i mbajtur. Nuk besoj se kemi hyrë në atë fazë para politike, ku nuk ka rëndësi çfarë bën qeveria, në qoftë se ne duam t'i vëmë, po flas për jashtë mureve të këtij parlamenti. Në qoftë se ata duan t'i vënë zjarrin Shqipërisë për të ardhur në pushtet mbi hi, nuk ka rëndësi çfarë bën qeveria, nuk ka rëndësi çfarë premtimesh mban, çfarë premtimesh nuk mban, zjarri në dorë dhe para. Besoj që të gjithë deputetët e majorancës, po besoj edhe deputetët e opozitës, deputetët e rinj të opozitës, do të mbështesin ligjin e nxitjes së punësimit. Ka dhe një segment shumë interesant për të treguar edhe atë vëmendje që majoranca dhe qeveria ka ndaj qytetarëve dhe sidomos qytetarëve me aftësi ndryshe dhe në nevojë. Ligji vendos një kondicion, një kusht të rëndësishëm për punësimin, pra i detyron ndërmarrjet për punësimin e personave me aftësi ndryshe, duke vendosur një raport çdo kompani, çdo njësi ekonomike me punësim mbi 49 veta ka detyrim të marrë një person me aftësi ndryshe në punë. Dhe nëse jo, sigurisht që ka penalitetet e veta, po sigurisht që si përmarja nuk do shkoj të penalitetet, po përkundrazi do shfrytëzoj aftësit që shumë nga ky komunitet qytetarësh me aftësi ndryshe kanë. Unë kam takuar shumë prej tyre, dje pata një bisedë me një prej tyre, nuk po e them emrin, nga Elbasani, dhe e falenderon kryeministrin, e falenderon qeverinë, e falenderon dhe parlamentin që më në fund e kalon këtë ligj me këto kondicione. Faleminderit, ju uroj edhe një herë juve të opozitës suksese dhe respekte për kurajon.